Kështu që e kupton e pyetjen time si pjesë e popullit shqiptar që mbështetja jon për reformën do të jetë gjithnjë aty. In general for the reform it will always be there. After pasi më shumë se 4 vjet nga fillimi i funksionimit të institucioneve të reja, si gjykata, spaku dhe tjerat, të donim vërtet të shikonim rezultate. Dhe po i shihni, sa po jo atërguva rezultate. Po e di, unë si gazetar, dhe kjo është nga gjërat e pare që përpiqem të shpjegoj njerëzve, është se gjithmonë duhet të ndjekim paran. Duke më pëlqen fare që të flas për njerëz në burg, pasi nuk mendoj që është një vend i mirë për të qëndruar edhe për ata që e meritojnë. Nuk është se më pëlqen të shoh njerëz pasekurave, por kjo është shumë më e rëndësishme për njerëzit e thjeshtë, ndjeka e paras, marrja e parave. Ata atyre që janë korruptuar apo kriminel, para që mund përdoren për aktivitete kriminale apo para që mund përdoren për pastruar imazhin e vetes, si ndërtimi mediave, portaleve, faqeve të internetit, televizioneve dhe radiove, për të pastruar imazhin e tyre të pisët. Por në fund të ditës, zonja ambasadore, siç e dini, dhe siç keni folur me njerëzit e zakonshëm të këtij vendi, ata duan të shohin pas hekurave ata që janë përgjegjës. Dhe për tën, të vërtetën dhe për të qenë sinqert, kjo gjë nuk ka ndodhur akoma. Nuk bie dakord me ty. Okay, I know you disagree with me, but dakord, e di që nuk bini dakord, por bini dakord me mua në parim, jo thjesht si gazetar, por dhe si qytetar shqiptar që e mbështet reformën, që ne duam të shikojmë peshqit e mëdhenj pas hekurave, jo peshqit e vegjël. Dhe këtu kujtoj me sarkazm peshqit e Rovena Votës, që zëvendës ministres së brendshme që u dënua nga SPAK. Pra zot dakord që e bën, por a është mënyra e dur për të filluar gjërat? A duhet ta nisim nga këta peshqit e vegjël apo nga peshqit e mëdhenj? So I think it's important. Mendoj se ka rëndësi që të mbajmë në mend dhe të jemi realist dhe të kuptojmë që diçka kaq radikale sa reforma në drejtësi nuk do të jetë e lehtë, e shpejtë apo e përshtosur. Është si të thuash që një vrapues duhet ta nis nga maratona, nuk fillohet aty. Po e bëre, do dështosh, duhet të ndërtosh forcën. Dhe ajo që shohim në statistika, në rezultatet reale që shihni nga SPAK dhe vendet të tjera, është se ata që përfshihen në korrupsion dhe krim të organizuar, ata që vjedhin nga qeveria, nga populli, nga Shtetet e Bashkuara, po fillojnë të përballen me drejtësinë. Po shohim ish ministra, njerëz të fuqishëm, antar të parlamentit, oficer policie, politika, drejtues të krimit të organizuar, disa njerëz të biznesit, të dalin në gjyq dhe të shkojnë në burg. Dhe kur thua se asgjë s'ka ndodhur, nuk e thash këtë. Nuk është e vërtetë. Jo mjaftueshëm. Dakord 100% për këtë. Prandaj Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë ta mbështesin fort reformën në drejtësi. Nuk do të heqim dorë sepse e dim që populli shqiptar nuk do të heq dorë. Zonja ambasadore, ju më njihni edhe personalisht në këto 3 vjet. Dhe e dini që unë përpiqem të jem sa më objektiv që mundem, por në këtë vend kur vjen fjala për reformën në drejtësi dhe tek opinionet e njerëzve, duket sikur ka rëndësi vetëm opinioni i djathtës. Dhe i të majtës jo, jo i politikanëve, them, po them i popullit majtë. So here you have people from the right who say ka njerëz nga e djatha që thonë e dini shumë mirë ka ministra, deputetë, zyrtarë të lartë, i zëvendës ministra në burg për korrupsion. Former vice ministers who are in jail for corruption issues. Por pastaj kur shikon nga e djatha dhe shes çfarë akuzash ka pasur për këta njerëz. Për këta politikanë nga e djatha në këtë 10 vjeçarën e fundit, atyre nuk u ndodh asgjë. Nothing happens to them. I disagree with you. Nuk jam dakord me ty. Mendoj se nëse she gamën e përgjithshme të njerëzve që janë detyruar të përballen me drejtësinë, nuk është e vërtet. Por realiteti është ky, që këtë çështje të marrin kohë për të ndërtuar, sepse disa prej tyre janë ignoruar ndër vite dhe duhet kohë për të rindërtuar çështjet, për të grumbulluar faktet. Dhe ajo që theksoj me të gjitha institucionet e drejtësisë, është se duhet të ndjekin faktet, duhet të ndjekin ligjin dhe duhet të japin drejtësi.
Nuk i themi ndonjërit nga këto institucione se cilat çështje të ndjekin. Nuk kemi këtë detyrë dhe nuk kemi punë me këtë. Puna dhe detyra jonë është të themi se duhet të ketë sundim të ligjit në këtë vend, që është koha që pandëshkueshmëria të marrë fund, dhe besojmë se reforma në drejtësi po fillon të japë rezultate. Edhe njëherë, shikoni faktet, mos u shpërqendroni nga propaganda nga të gjitha anët. Don't get distracted by the propaganda on all sides. There are some people. Ka disa njerëz që duan që ju të besoni se reforma në drejtësi nuk ka për të ndodhur. Ndaj injorojnë faktet dhe thonë se asgjë s'ka ndodhur, kështu që është okay të thuash se s'do të ndodhë gjë. Por faktet tregojnë një histori tjetër. Tregojnë historinë se pandëshkueshmërisë po i vjen fundi. Tregojnë historinë e zyrtarëve të lartë të shqetësuar. Kam dëgjuar plot histori për njerëz që nuk i zë gjumi, duke vrarë mendjen nëse e kanë radhën ata për shpalljen tjetër non grata, apo për ndjekje penale, dhe nëse je i shqetësuar, me shumë gjas ke arsye të forta për të shqetësuar. Dhe do t'ju thoja përsëri të gjithë prokurorëve, gjyqtarëve, hetuesve, bëni punën tuaj.